Që rregullimi depresiv kategorizohet me humorin depresiv ose ulje të knatësisë për një periudhë të caktuar, së paku 2 javë, dhe që përcillet edhe me simptoma të tjera kognitive dhe bihevjorale, të cilat rrjedhimisht edhe ndikojnë në aftësinë e personit për me funksionu. Do thotë këtu janë pikat kyçe kur vjen deri këtë gjendje depresioni, atëherë edhe e cilësojmë si rregullim depresiv. Për shkak të humorit të tij, edhe për shkak të uljes së kënaqësisë, atëherë rrjedhimisht edhe tërhiqet prej aktiviteteve të cilat më përpara i kanë sjell kënaqësi, ndërsa tani tërhiqet prej tyre. Kjo do të thotë llogaritet si depresion dhe në varësi të intensitetit të simptomave që shfaqen, atëherë dhe mund të dallojmë se a është çrregullim depresiv i lehtë apo i moderuar apo çrregullim depresiv i rëndë. Në bazë të intensitetit të simptomave, do të mund të bëjmë një qësi dalimi. Kur ka depresion të lehtë, mund të themi që simptomat të cilat shfaqen, ndikojnë lehtësisht në mënyrë të lehtë me vështirësu disa aktivitetet të personit, por në shumicën e tjerave vazhdon aktivitetet e tjera në përditshmëri. Ndërsa te çrregullimi i depresionit të moderuar, simptomat të cilat shfaqen, intensitetin e kanë bajegje më të lartë se sa të depresioni më i lehtë, por edhe në këtë rast, në disa fusha personi mundet me funksionu, nuk i prek të gjitha pushat, po ka vështirësit konsiderushme me i kry që ato aktivitetet të cilat i ka në brenda punës, në rritin social, në familje, dhe gjithsesi edhe në këtë rasa do që është aktiv edhe nuk i prek disa fushat funksionimit të ti, është i nevojshëm trajtimi. Pasaj kemi çrregullimin e depresionit madhor, i cili do thotë simptomat e ti janë intenzive, ndikojnë ndikojnë shumë në të gjitha pushat e veprimtarisë atij personit, si në punë, si në aktivitetet cilat ka dashmi bu mahire tashmë tërhiqet, si në familje, dhe rrjedhimisht kërkon trajtim përveç psikoterapisë dhe farmakoterapi në këtë rast të depresioni madhur. Këto që i përmende, Urtina, qka e shkakton, ose qka mundet me sjell një person diri atë, që jeton normal, mirë, edhe vjen një periudhë kur po shfaqen këto shenjat. Në përgjithësi, depresioni llogaritet sikur një përgjigje e tre faktorëve kyç, siç janë gjenetika, siç janë përbërja kimike në trurin e secilit individ që është ndryshme, po ashtu edhe neurotransmitet.